O, pasha Zotin, go. Tash veç u plaka. E s'po muj mo me punu kurgjo. Se me det, me det. O babë Gjesh, e ke krye ti tonën. Ka hi korizioni, tu ka ndrru uli aty, tu ka qi puna, ti ki me dek. Na i dove dhe... U, që, e të kënofshin. Qëre, a beshe, tani po thu për plakën s'po mënët. Bre të thash mrena në shpi vjen era teshave të marrë të vjedhë vë, të shtine për gje, baba jo, tani po thue, s'po munet plakën. Ma bre gru se bëva ki Duni, ja ka shti vallo. Kush? Duni. Mire ka djali. Se Doni po, po shtin aty nër kauç. E më ka thonë mos kallzo. Mas fal, budallaqe, mas fal se pa të një kush pa shuj. Ma baba ja, ma Allah hile mas fal qështu. Ma bre bobë se vallahi jemi të qyre të të moj qështu. Po babu më kje bre. Po, e di, Babu më kje. Po e di bre bobë, e di, e di që të kam bobë. Ha bre vire. Bobë. Që? Që të e kalon? E më dhe. Non, He. Po fal mo qa bo? Duhet kallzu diçka. He. Mos më thuj që pepim që ta vret. Ju që se të myt baba jo të myt. Jo bre, nuk ka dalem. Jo bre, nuk e pi, po veç të ndurë pi moj sa për trip. Heq më së moj. Ha, qa ke bo, se te kur të bë diçka shertë, që shtu e vjen. Qa bo? Ku me të kallzu non diçka. He. Diçka të mirë. Një lajm të mirë. Ha, a jemë së më i gro biciklës, a? A, i bënon çfarë biciklën, biciklës i groj gjithë. A fëmi po dokna? Po ty be dhe i madh, bile. Ha, fal, qa bo? Qa? Jo më him punë. Ai, zot, o zot. Qa po me kesh non? Kuku. Ti me gjithë puna. O, i nëndës me pas shkollë me hi punë. Ai, zot, o zot, o zot. Më ka shtu ymri sot për një 10 vjetë që kom kjesh. Pse mërë po kesh, pse mërë s'më beson, pa më theshe vetë gjoje një punë? Po, djali jem, do që me pas shkollë. Ti si për punë, djali jem. E, a po kujtohet nënë em, kur të pata unë aty te kuzhina që hi une para tyne që kanë kry shkollë? Po ne jom him punë unë jam. A i ke po këta djelë të kejshive, kejt silën gjithë ditën. Hajde. A unë jom him punë, oj farë punë, oj në unë mendë s'më pritet me shkua. He, për një me djallë jam, a? Po, vëlla, bash sot ku me shkue. O, s'ka mora ki orë non? Po, që djallë jam, që? O, edhe 40 minuta unë ku me shku në punë. She. Po. O, djallë, na, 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 o, she që djallë jam, veç bo pësën që se ke go bëllë është. E, e çfarë punë ki me bo atje djallë jam, që ki me punu? Punë zotnishin, unë kamarier. Ha. Që më hitë një kafe, punë s'ke shumë, kafe shkret, tamam për mue. Se, e qysh veni shkret, pa aty djallë jam mos me pas punë, ata s'thirrin punëtor. Pa, pa dhe në tha mirë për thua, mos me pas nevoj për punëtor, ata nuk e qesën aty letrën, pa lenojmë se rrena janë këtu. A një djallë jam të bë mirë, shumë. U gëzova. Se ty bë të qa ki me me, që që si që që janë për shpetë u silë, edhe, edhe qa e gjevria s'ko qa thët mos, sen. Ane none, mane, Ha. me të gjevria ti. Qe? Oj nonë, bash jam ka menoj që tavolina mëre, sa veta mulën aty, një, dy, tre, përësia. Shoken, pes tavol, gjasht, shtat tavolina kenon. Po dhe veç që ata me nëti. Shtat tavolina kenon. O bira me që të teshat e me shkua? Po, bre, pse që kanë teshat e mija, boll të mira i kom. Pa e dhe në që sa se lo. Sa, në, në. Që një javë, në ndilën. E qu, qu, ec me shku mu lo, ec se sa hollë është atje me të tani farere, këtë të vjen era në për trëp, stërvin të vjen, ec mu lo. Mirë mëre jam, po Oh. s'kam vakt me shku mu lo. Qu, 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 ma shpejt, qu. Del, e zhdryp, e zhdryp, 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 drija, që të hanë ka gjithë biciklet. Ec, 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 me shku mu lo shpe. He, mos po ndalin ata adresën me m'po. He. Valla, qëre mos me nejt veti gati, une, une isha dek. Rahmet i po shpirti asaj zojës tem, po në rëj jetë shpejt shkoj, se me pakon ajo gjallë. Kur s'kisha hies as për buk, as për kurgjë. Vetë po do të mi la teshat, vetë me nejt veti gati. Ai djali jam, ju ka bo kryet si laut, si laut. As ka puqi si janë ze. E me det, me det. O, këtu nuk vjen kërkush sen gjo s'vjen. As djali, as reja, as ata veç punë të veta e këqyrin për mu pes pare si dhonë. Ata janë veç sa me thonë jem. Ata janë qështu veç sa me thonë jem. Sa në zhyn. O, që ma ka kujtë që ta buk bre. Ka ka konë sheshëm beli vëllha. Ma nesë ka ku shko. Ama diska kaftjallin s'ma ka kujtë hiq. A këta dyqysh po m'vjen shumë lezetshëm. Më knaqi. Hello, hello. My name is Reja. I am worker, very worker. Money, good money, money. Very money, money. S'po di mora, a thash mirë që to. Money, good money, money. Good money, very good money, money, yes. Mara ta në ule se pa më duket që boll është. Kë për hajrë është boll. Hmm. Kak, tak, tak. Pa më duket s'di mëre. Po, la mirë shumë. Oh. Uha. Hi, hi. E, po më duket du me po pora, vallaj. Dhe më ta këshiri. Sa like ma kanë ma kan bo këtu. Opa. Ah. Ke qështu po fitojnë. Unë gjënë komën me kom. Ja. Po qysh mëra së më gojtë e djali jam hesmër. Veç pak me pak konzione. Në ta shësh mi konë të, të një pore këtu. O, rejgja i meqë më konë gjithë. Gjithë e meqë më konë. Hmm. Nice, nice. Nice, ku me di qka është, është të kom mirë për më duke nice. E nice. Bëll, qëta, mo, mos e hargja ujë. O, djallë, për në më gjërë. Po i do me qetë e pija, va? Sa mi. S'po Na, na, na. Nuk po shëstat. Shëstat një mu. Pret, Po shëstat. Pret. Të fshit, jam për për. Ju, po, E qytë të pak sa. pret, në, pret. A je mirë? Ha? Që, e, zëtim. Na, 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 na. Pa, ma, ma së kruj, ma. Që, po. Që kështë, që, që. Ah, Që ti du tash të shpërljoj? Që këtë kështu ka... Për që është... Për tjetër. Që ti kom, kom. A me e në kusën, s'po shëstat. Për të... Edhe këto... Po shëstat. Po, shije. Që ti kom këtu? Po e Pesë në natë ndreq. Ka dole, tre mirë. Kuku djoli jem që shek fill. O pasha rizen zdrolin ta kom hjek. Kuku, këshëm, o pasha Allahin në pa të hup. A po she? Se non, se shpat vizloj flek. Koj nonë. Ha. Po vjen era parfim. Që ti? Zek, si teshav. Fra. Po e nonë. Tash tu kamarier mos në punoj. Pse? Shef për i thëmë bënëm. Qysh me punu me këto tesha kamarier? Kë sa mirë. Këshë. A mirë? Drejta pak. Oh! Drejta. S'mo i pëjë nozë, Po, kë kështu? Qështu? Jo. Ka dalë për nëmë. Qe, qe, Drejta. qe. Ku, ku për mund zezë. Hmm. Oh, me mund, me të gjirë, që atë mërë, me të hiq shetkë, me të ljo. Qyqja. Pa edhe nuk ka dalë. Edhe nga mos ka po me kallzu babës. Pësë më bërë të ditën e parë punës, Allah ide. Se? Pa e nonë, mos i kallza babës, a ti si të kallzoj diçka kur gjë morë nuk shkon më në shtëpi. Dje mos i kallzo heq. Hajt nëse po shkoj. Kalofsha mirë. Po ty vendi kush e man këtë punë këtë djallë. Nuk e di. Pse s'vyn kë? Po që ju vyn diçka? Dhe në djallin tem, mush e dikën, me shtim punë me rahatu. Vallahi, bob, mirë koja gruja me që po thot kelps. Se se kelps e bo, po, në më që të gjeta që do. Sot jam diçka gëzueshëm shumë, ama shumë gëzueshëm. Pse atë ka nikë me atë krejt, ha? Qysh bre bo, po mundesh këto më më thonë Allahile. Qysh, qysh më thua të ka nikë. Po kush s'ka men, është i gëzueshëm. Apo që ta ti po rri gëzueshëm gjithë boba? O, djalo, qa je të thonë? Po bob, vetë po të kruhet, vetë i parja nise. S'len as më këno s'len, më zuni diçka shtu. Hajde, qa pas ka bo vaki, qa ko ke gëzue, s'ka është ajo të dim. Qëre bob, pej që tuit, Po? qka të më teket, krejt i bëjmë me qëto. Më i me fitu pare, bob. Qa po thua bre? Po cili budall fiton kështu? O, bob, Kallzëm mua, kallzëm. o, bob, ka ndryshu vokti tash. Nuk ka mo me prashite, me kësite, me herë kepe. Tash me telefon. Cak, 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 qka duhesh me telefon, krejt. Hajde pro, Qitma këtu te këqyri, qysh fiton ti. Qitma telefonin. Qyre babë. Me qito çka duhesh fiton. Bima këtu. Bima këtu. Telefon. Bima një nuse edhe çom deti. Çka je tu bo, babë, çka je tu bo? Po kjo nuk ka me qitë falë, nuk ka magji, o babë. Nuk është. A më the vetë me qëto bohet krejt? A më the ti, me gojë tone? Nuk është, o babë, jo, po do të me punu radoka këtu. Pi qit ujtë për na me ta, edhe fitan po ajtë se nuk ka ky për të, ja. Hajt pro, ti qa po punon me to, qysh po fiton me to të këqyrum? Kallzom, të di edhe une. O babë, u jem tu mësu një gjuhë t'huj. Po i bëj dhe videa. Po, një fatë TikTok aty. Kush po ta lajkit? Sa lajka pi merr. Qërë more burë. Po. Very nice, good money money. Money, mos money, money, qa kjo, se s'pe, s'pe marrë vesh une. Po është zotin leke shuj. Shuj se ti s'di kurgjo. Kurgjo s'di. Ti djallë, ti s'di kurgjo hiç, as ti, as gruaja jote, veç ashtu i grahni. Edhe e valla. Po, Se s'dini. Hajde bo bani, qështu është. Qështu po. Hajde se s'ti bet trë lidhje me tru, ti s'hije. Pas ti qa po bëj llaf me ty edhe odesë. Dhe qyre moje mend, ko ti posh porat aty money money. Po? Mos tu jam i do se një cent s'ku me ta. Qyre sa, unë e kom paret e mija, sen zërë s'jom për ty, as për gruë tonë, as për paret juve. Bile tash, më pas ke shliru edhe mue. S'u më ly pare mu, s'u më bo të losh, e tu nga tjeta. Ja, ja, ka dal, ka dal, po. Ja, ka dal, hec. Mos e nervozo se hala si ka morë, s'kom fitue, ku ti marrë që atëherë? Ka dal, po, ka dal, mos u gut, Allah hile. Ka dal, se s'kom qore, po e bli do të lina. Ti e di që të lina nuk i jek as verës, jam smut pira e uma, po. Nuk mund pa mi dhonë edhe, edhe da s'ban. Vëllai, veç t'i dhosha pleshtat, se unë mu pare s'kom. As një se kom. Se sen ofër s'u më ke lonë. Ama heq as një s'ma ke lonë. Sa e gjithë si ja. Heq s'kam, heq. A hile. Jo, valla. Ja, bob, s'të ka hojë jetë heq. Amo heq. Ja. E di qa, unë po shkoj po flej, pak po pushoj, se sot s'jam konë mirë hiç në asë me ditë. Hiç s'jam konë mirë. Hiç. Hajde bo bani, qysh duhesh veç, vallahi ti kur s'ke mirë, kur s'po dihet, kur e kje për një me, a çka i të thona për hajgora. Hajde bo bani. Marre t'koft. Marre t'koft ty. Ty ta ka shpërla trunin ajo gruaja jote. Edhe ashtu, pare s'kom. E qa me bo? S'kom qa me bo. Hajde bo bani, çu, çu, çu shko flaj, hajde se. Po çu, në valla me një. Po. Vetë gjumë janë, hajde. Emër Allah, po shëmër nëve. Ke pusit, mor. He, I am from Kosovo. My bab Rustem. I am katunar. Qysh i thujnë more gruës? Matra, mutra. I am gruja jeme, valla nuk e di qysh i thujnë ves. Very nice është. Kili, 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 kili. Gë, bobe. Që ka fa ditë të gjurire Oh, shumë pa të keni për Gë, boba. Qëre ma gëj? Qëre gëj? Bës, he. Po të vati, do la bët një. Hej, na na veç pak, afro. Pse më i ke ngjitë syzat sot, dje s'i ke pas? Dje s'i kem ngjitë, se kem dhe të shtës, kështa qef me po. S'po më isha, se mësim me to, si pa të, a pret një isha. Kur dush i hjek, pësha, kur dush të më a pret pësha. Ha? Ha, ha. Ja, a pisha gota që të? Ka një gota të sigurt, a... Si sha, se vija e kontra a pes, o si njësa. E për shta më shtile, për të lojnë Allah, për të të fshina, mere të fshija tokën, unë për fshi ta botë. Po, po, tokën. Ecë more, po ta fshi tokën unë e fshi. Tokën të shpije jem se fshi, po ta fshi këtu. Çfarë ti more? Unë e fshi banakun, qa ki ti se fshin tokën, edhe ja kem stu dorën këtu në nuk di. Ka për e për nësë dita por mos më nxjerr këtë efektin të, a të nisja punë? Qa e, harrove more, po, po, unë du me i ndrrue punët. Qa të mi jepsh ti, unë e bëj të kundërtën. A për bëjnë sa puna jo? Ane, po, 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 po. Se më majnë mëre? Kush je ti? Qysh? Ua më falë, falë të më nëve që është ai djali që ka thy dje gotat. E për që tha se harrova që e ka nisë ketë me punu. E di i ri, nuk ki faj, që tash të të fali. Nëse, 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 të ka ronë herë me punu të orë ka ti. Po, po, po. A bën një pyetje me ta bo? Po, mëre veç fel. Pse s'ka njerëz këtu? Ajo zakonisht shkafet janë plot. Që ta është mirë këtë, se zakonisht në mbrëmje e vinë ma kallabllak. Që ta e thejnë ama. Au, të për a thej ka mëre? Pas në më këno. Dy zollë, tri ciment. Bëhet plot që sa më. Ka raste ka nërë këtu, te kanë 2-3 saat kënosa. Kur të qërë as një njeri, këtë tavolina po. Prime a? Po ti. Ta në qërë ja futi gjithë më pet. S'ta kam atë pi gojde. Ja, ko kamera këtu? Po, po, kamera, po. Ja, këmë put kobla. Kobla na? Po. Po. Hej, mas po vje kërkush. Ja, thjesë një duhe. Mos të mos të mos po vjen ai kush. Po, më the, mos vje kërkush tu? Hej. Ha, ha, veç, veç pak. Ha? Valla, edhe shto e prita, shpitame me këqyrë filxhana. Allah hile që shpja me ratë filxhan me kështu. A di bre që s'bën, është haram bre është. Ta Allah hile të më kallëzë unë s'bën e të bën. E të me që klije pse i thift. E. Allah hile, që po thot? Kush? Filxhan një de. Pa ti a the dej si tash s'bën, qa u bo? Hajde se çka thashë në harru, që që po thot dej se në maj. Vedres që të Që, Që rrezik shumë i madh. Se? Që të pore, që të një dhe du që e ndojë. Oh. Që, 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 që. A për shë vred? Allah i letë kujna jo këqyra po thot. Pa i pasha zutin qërë. Që, që. Pa nalë bre, nalë afër mama. Pa rjek, që të këka një shkrujnë më. Më? Po, që, një gru të ka. Që, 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 qërë fustonin tem, që, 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 qërë ma shami, që, qërë, shë dolë. Allah i këqyra pak ma mirë që e du që tjetër masa për mua, këqyra, këqyra. Ju, jo, veç unë jëm këto, që, këqyre, që. E me se këtu këtë rada janë poshtë zutin, aj që besan, nga i zi është pa shuj, sa pas. O, pasha zoti, që, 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 qu, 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 që, që, qërë, qërë rrigja, që, që. Po ka dalë se po futesh. Ka dole, qërë, shë rrigja. Allah i le këqyrë, çka po thot, lexuje që të çka po thot. Që, që po thot? Ha. Ka me ardhë një vakt, e ki me mjetë pas me gru tone. Që, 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 ah, reu, që re krylën këtë, që ku e kija, po she? Le bre Allah i le se këtë rana e të pashu, jek, jek, jesë E. Rrena? Pashu, Allah i le. E. Hani pra mos më vetë kur mo. Hajt. Hani me ty. Po me ty ku me metë se me ko. Haj, zuti, hajde poft. Po rana e këtë këtë pashu. Ja. Kështë po kanë zënë diçka sërishti se me ty ku me ty ku me, ku me nejtë se me ko. Pashu e së ty be kje ka shkon ti, ja. S'ki ka shkon. Hej, vëlloj, për që s'kam ku shkoj. Vëlloj, veç ma mirë shkoj. A po më një qa pa të them. Edhe mos e ngocë grojzin me krone pa të them. Iha! Qefi edhe mundësit janë larë. Hajde, dalle, ka i gobila që ka thonë plesht. Që qa pa të them, është raman. Po i vallohi ma të mirë se ti e marrë. Pa bile, bile ma punëtor e marrë, jo që si gjitërymi si ti. Hajt. Vallahi ti më shërdhash mu. A njeve çka po të them. Se unë e punoj bile, u jam punëtor, pas po ma di kërkush hiq. Ama hiq. Hiq, hiq, ja si baba, si i biri. Imra Allah, inshallah i qaj djalë s'të get ty. Se ti, Ftyra jote edhe puna o ty beja. Ti me që përmene djallin, kua be se kom posa dish të ditën, kua? Djali e pat një punë, tha po dale kur të vijë, ta i kallzoj babës, ty be ndish. Çfarë pune mëre, çka i të thonë edhe ti? A çfarë pune pat aj? Mos të rremi naj fëmi, në sokak atje. Pasha zotin shtek që mirë na une, me prend ty në jakur, hiq, ama hiq, vetë sa të vimë. E di unë çka, çka i bëj atij. O pasha zoti pe rrej rrëp s'kum alu. Mu e meqa. Kanë rrej, o pa Allahi, sa t'jam unë e gjallë, s'te ke përik. A pa një qa pa të them, djali e pat një punë dhe shkoj. He, dhe dresë që të hanë, o mëre zot, që pa na foket primi, që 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 pa dreqë i keq. Që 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 një nërkyti. Ndresë që të hanë. O, zot, po kom që ti zot, i ki pa fore të fleqt. A di, a si, a din a si të fleqt që s'loh një me kur gjë s'loh një, o, o, ku, ku, o, a ndresë që të hanë këtë. E mara Allah. O, s'ti e fajti po në. Unë e pasha zotit që njëse. For, me mirë, se ju na veç rresh. Po, s'ka faj kjo. La që të filxhan. Që e përmendi be dhe pore diçka. Me, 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 mu, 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 hi, mu. Që ta është e futi o e rënë, rejqa. Hi, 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 që du që pje rejqa. Po dri, në ta këshyri. Hi, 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 hi. O, muki! Po, po, ja! Se se ke këshyrë mirë filxhonin. Kili, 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 kili. Kili. Bobe. Se ka faditet Luri. Ku mos o dek, more. Jo e ra ka pulsi. Bob! O, Bob! Bob! Qu, o Bob, so bo aksham të me të fjetë. Qu, more, mo, qu. Ku, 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 ku. Sa ma prishe nejnë, Allah hile. Ma prishe nonrën. Bob, a pa nonën onëra? Ma bre Bob, Allah hile. Ma më sjellë, kështu se ke bo do vjetë, nuk të ko hije pa sha zutin. Nuk dëroj unë e mo qështu, ta kish me dije. Po sa ma prishe onrën, Allah hile. Onër kështu po. Onër kështu po, ti ma prishe onrën. Ma bre Bob, se ti pa u quhet dikur, se shmet. Pa onër mo fore do të onër është, onër. Po onrën bre, onrën ma prishe o njeri prisht. Po çka pena ti onra, Bob, hajt. E pash nonën tone. E kur e shoh nonën tone, nonër një muaj a dy nuk vin veti. Për sa ta po smuna unë. A thirri nona me të marrë. E sholla të merë. Ha? Vallahi, me ta lull edhe një. A thirri nona. Uf, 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 uf. Qu, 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 ish më më shë, sysh ish më më shë mo. E se se s'pin. O ty be gje vajti, jo. Unë e kam vaj. Qështu bohna nervoz une, kur ma prishin gjumin. Thonë edhe qashtu është fëmin edhe plakun s'bo me jau prish gjumin. Dhe sot s'ke keq, a? Tre veta kem. Në është të ka kështu më mushet, më shët. S'ke keq? Jo la boll ke keq. Si me konë vorrim. Nejse, në vorrim shkoj njerëz ma shumë, se kanë qef me shku. Këtu vlo, këtu s'po enke kurgjë bre këtu, as autobus nuk po enke. Nejse, me pos pak më shumë punë, të s'po desha sen. Me nxjerr porosinë e pore, mëre. Ti Allah ke punua heqa. Tetë muj bre kom punue, nejse edhe një muj një kafe tjetër, pa to se llogariti, s'i kallzoj kërkuj veç ty, se s'm ka pëlqy ai ven kurrë. Po ti më dje më the një vjetë, që vota është 8 muj? Po hajde, edhe me shtu ka pak sen s'bohet. Përvoje kjo. Ha, përvojën që ma keshë ti. Ti s'po desha sen, heq, ti më s'di që të të mujtë që e po. I pa ta është të këqyrë në pa. Pit, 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 pit. Ty bën qysh të ka mojt ty mon edhe muaj, kur, ka, kur ka pas llogari me të mojt ty, që i të pusill që gjithë ditën, me të farë ka qkete mrapsht, edhe mu mon. Qëta njerëz të bëtë veshin këtu në kafe ty unë të shpia i kam, o të djallë. Kush të s'punon, a? Ti! Kush të s'punon? Ti! A? Ku, ku, kush të s'punon, a? Ku, ku, kush të s'punon, kush të s'punon? O të zen, o të zen. O të zen! Pa pi shemër e vetën. O me po, unë e kisha pos punë ma mirë. He, shë, herë, shë. Qysh? O, më së më bën nervoz se lëmbëj, lëmbëj, apo nin, apo nin se lëmbëj. O, o, po, po, shumë flak, o, flak. O. Edhe ka pec hin pas tre banokën atë fshi e bën racica, e merre do mësosi me fshi. Apo nin? Një minut me fshi janë. Qarë të vëzdo si mëre? Një kofe e re do. Mëre një veti si t'ja se super. Kofe? U, kofe sa dush, më këto profesion e kam. Cila është e domosdosit? Po e laroj, domosdosi është për me la, së dhe, s'po di që është më tonë t'i ndrysh. A, barakin, pa të që shtu falë për vlla shqip, barakin thuj. U, ku, ku, ku i mënen të këke. Po ta preshë borgën. Po he, s'ka pasre që atë bëhe, bëhe dzizë, bëhe. Dzizë letë se, po kry se turra së. S'marrin kamariera bakshisha. Gjithë kom menu që të marrin pare. Këto vëlla s'paska as punë as kurgjë. Ti që po m'kqyr, gjema bre një punë, gjema bre një punë se po m'vin paret. Ta qësë si varakini, a pitën? Se po një, së më të nxënë bërë. Se me pika të kuqe. Së më dhe një letër. Hm. Kush o kjo bir? Valla e s'di, bab. Kush je bre? Ko po një shpi budallëshit konë. Po më ka dezi jam aj qyqe. A dhe qka unë jam bo gati me shku te Xhevria. Më ka dez? Te më ka dez. Që, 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 ko ka kjo zibidia bre? Qa e bo kështu bre ti? A kjesh pëse një herë. Dhe me ti qa të qyri punë të tua, mos e përzim punë të mija herë. Unë po shkoj te Xhevria, apo nin? Vallahi, po i gruja me mu ujdis për mua që shto, ma mirë kisha punë. Se për hallë që jeni të ujdis. Po qa më ndrejë në shpi tonë, një shpi si jem? Me këto puna, me këto rongë, me këto këto të dreq punë s'u kryn kur... A një kur del pak ndrejë se, shmë s'ndrejë. Aj, po bre, po qashtu një vend e kje, po më pa ndrejë zbile për mua këto, ma mirë o kom. Se për pasha zuti që një, nuk pat një, unë e çdo Gruën teme nuk pa një. Po ti e qy që ashtu kështu së më një mu. A dhe qka unë e shkova? Ajde, gële gële. Gile gile. Pa. A më ure vesh babë, çka do me thonë gile gile? Jo vëlla se mora vesh hic. Që shkoj. E shta ka bo. Gratë e sodit. Tash gratë edhe hesin e ju, kur gju kur puj hic. As hesap që bujnë bre. Që e do thonë, o babë? Qyre se e jetë të thonë. Unë e udhëheqë shpinë teme, o babë, une, une. Po, po, e kum po. Hajt bo ma do bukë të ha, se e mund të vallahi lequ. Po çfarë buka bre babë, që tash vje gruja ha bukë të në bashkë, po çka ke dhonë zërë? Ja, unë po du bukë. Që sa u qova, si me konë sabah. E po du bukë me ma bu gati do bukë, se bashkë mund të uën dash me ditë. E qu, e bë ma bukën se vallahi centi s'ta do. A fort unë tje bre baba? Po de, qu që aty diçka bon ndaj sen, diçka se s'më ju presën e dhe zhagit një ju ka sil një allahine. O bre baba, në anë për s'ko di unë, as di unë me bo buka, sa që po shkoj po këshirë, hajt. I vëzat bënë e zahir. Jo, jo, nuk kam met burrni mo. E kanë hongër me luga me kutllac. S'di qa u bu kështu.